vitin tjetër mush 20 vjet politik. Për fat politika në Shqipëri nuk ka ardhur drejt përmirësimit. Nuk ka ardhur drejt degradimit, por drejt konflikteve shumë mëdha. Dhe kjo është fatkeqësi. Edhe si trend. Do të thënë normalisht ajo logjikë ju thoni, do ishte që të ishim drejt smirë ose mos notë kjo. Por miku im, ti ke 3 vite në parlament. Unë jam në komisionin e ligjeve. Kam qenë në komisionin e ligjeve me Fatmir Gjafë, me Ilirë Smali, me Spartak Ngjelen, me Fatos Bejen, me të gjithë të tjerët, kolegët. Dhe kjo që më ka ndohë këto 3 vite, mua nuk më kanë zonë sytë ato 8 vite. Në që kuptim? Në kuptimin që mos pranohet një pik, një presje, një paragraf, një amendament, një sugjerim, sugjerim të një antarit të komisionit. Më fal tash, s'duhet ndërpres, por nuk është e vërtet pra, sepse janë 3 amendamente të zonës tapa. Nuk po them këtë, kanë dokumentin pra, do dal, ku do dal ose s'ndërprej fare le të them. Ku do dal? Edhe kjo dhe ne fatkeqësisht edhe në kohën tonë nuk është se kemi qenë, po themi, republikë e pastër parlamentare. Ishim gjithë parlamentare. Për zhelës ka. Pra, për të gjithë, pikërisht pra këtë domethënë. Por sot, po kishta ma, zieshim në aty mrena, një mizone për Bamir Tobin, 2007, në që ose ma me kolë shumë mirë, e ma për isë një prilin, 2008, për ndryshimin kushtetuese. Kemi bon debatë shumë të forta. Po tek ju e mirë vëjim, ka kry ke punë. Ka kry punë. Jemi këtu në rubrikë kërëmi së rarë. Që do të thotë? Nuk kam asë njëri, unë nuk jam njëri që asë fy njëri, asë dimi do njëri, asë nuk, edhe të zi, unë e të gjithë, nuk kam asë një loj sindrome për njëri. Po të shafsh kolega të tuajt, që jem vitin e 3, kemi vitin e 4, që i njohë vetëm si fytyra, nuk i njohë si emra, që kur se kanë bërë politik, kur se kanë forë njëherë, kur nuk e të vetëm ngrejnë kartoni, kjo është të mershme. Flasim për parlamentin dhe politikën të rësi. Këthejmi tani. Nëse, këthejmi të temi i debatë. Vazhdim, themi debatë, kush është? Ideja këta kanë 104 tyre. Por, prit pra, kolli, tani, nuk në konsiderojme kolli fare. Ti e do pozitë në momenti që të duhet për fasad, në të lejforme. Jo, fasad, jo, fasad, një minut, një minut. Me gjo mua. Nëse tu, atërë, jo, fasad, jo, fasad, nuk e thash, të mbaroj shqytimi, jo fasad e të forme, jo, në të fasad e të kuptim. Unë po të them që mërën e grupë elementarë, kryetarë e grupë elementarë, Zoti Bardhi, e kam gjurë me veshtë e mi, e kam parë me sytë e mi veprimet, dhe gjithë, dhe e shtënë, edhe dje që ishën e to, ne në gjdo takim me ndërkombëtarët, do t'jemi prezent. Pa tjetër. Pa tjetër. Edhe do japim kontributin. Se Zoti Bardhi ju mësoni me ikës nga gjithë. Do japim kontributin edhe do marim pjesë në gjdo takim. Pasta ikët e nga gjithë. Do japim kontributin dhe nuk do blokojmë asgjë për bashkimin evropian, për reforma. Të lutem pra, marr gjë. Por, ne në lejohet vetë në vimë të ty, dhe takimi dje bon hotel, se jemi të përreshtur, më dhati, mua që më shikon të këtu, jam përreshtur 20 ditë më miku im, për qëta që kam marri karri, kam që dhe tje, jam të reherë spakon, dhe sot kemi përherë të reherë të spak, të thash, jam ndërruar, se jam për korupcion, për tendra, për fonde publike, po të qështë i deputetin, në smak të që, se më vajtë të kapër qaf gardisat, e u Të kanë humë... Prishe që këbarën, shkele barën. Po, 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 po,